E ndërsa në Shqipëri bëhet vetëm propagandë për mbështetjen e turizmit në këtë kohë pandemie, fqinjyn Maqedonia e Veriut vepron konkretisht duke e miratuar paketën e 4 për turizmin për të ndihmuar bizneset e këtij sektori. Paketa e 4 parashikon vazhdimin e subvencionimit të pagave me rreth 240 dollar dhe 100% të kontributeve për aktivitetet turizëm, mikpritje dhe transport deri në fund të vitit 2020 për fshirë udhëzuesi turistik, për të gjithë punonjësi që do të jenë të regjistruar dhe nuk largohen nga puna. Po ashtu, qeveria Maqedonisë ka menduar për kthimin e taksës turistike për vitin 2019, që në total llogaritet në 12 milion euro, si dhe mbështetje me grante për agjensi turistike. Për 500 agjensi turistike janë siguruar grante në vlerë prej 3.000 deri në 7.000 euro, në një vlerë të përgjithshme prej 1.9 milion euro, në varësi të numrit të punësuarve. Por nuk përfundon këtu. Fqinjyn ka menduar të zgjas periudhën e shtyrjes së kësteve dhe interesit të kredive për kompanit në sektorin e turizmit dhe hotelerisë. Për të nxitur ardhjen e shtetasve të huaj është menduar për teste falas të koronavirusit për të gjithë turistët që do të shkojnë në Maqedoninë e Veriut. Paketa e 4 plotësohet me uljen e të vëshës në 1% për hotelerin deri në fund të vitit 2020 dhe zerimin e kësaj takse për agjensit turistike. Turizmi është një shtyllë fort në ekonominë e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, dhe të dy vendet janë konkurente për tërheqjen e turistëve të huaj, sidomos gjatë dimrit. Por ndryshe nga ne, ku ka vetëm fjalë nga autoritetet, në Maqedoninë e Veriut punohet me vepra konkrete që pandemia të përballohet sa më lehtë nga të gjithë, duke mbështetur bizneset dhe përjedhoj edhe punësimin.